إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار Falëndrojmë të madhin Zot me falëndërimet më të sinqerta dhe më të plota, falëndërimet që bërojmë nga thellësia e shpirtit dhe zemrës. Ashtu siç i madhi Zot meriton të falëndërohet, o Zoti ynë ty të lutemi na pranon veprat e mira nëse ka prej nesh të tilla. O Zoti ynë ty të lutemi na largo nga çdo e keqe që ka burimin nga vetvetet tona dhe nga djalli i mallkuar. Na ruaj nga veprat cilat neve na japin shkatërimin ose na përftojnë shkatërimin e kësaj jete dhe tjetës tjetër. Na bëjnë edhe pjesë të mirës. Na bashko me njerëzit e mirë në këtë jetë dhe në jetën tjetër me njerëzit e mirë dhe të devotshëm cilët janë pranë teje. O Zot ynë ty të lutemi na fal dhe na mëshiro padyshim ti je më i madhi falës. Tek ti kemi shpresën, kushdo që më katoj, sa do që më katoj, mëshira jote është gjithë përfshirëse dhe më e madhe se çdo gjë tjetër. Të lutemi o Allah tregu bujarmen, o Zot ynë ty të lutemi na fal për mirësive tua të pafundme, ti je dhuruesi i begatisë. Sa shumë neve gabojmë dhe sa shumë zbresin të mirat e tua mbi ne ose vazhdojnë zbresin mbi ne, prandaj për ty është falënderimi dhe lavdrimi ti je Zoti i qiellit dhe i tokës. O Zot, ty të lutemi mos e dëno ato tubim që mblidhet për ty. Mos i dëno ato gojë dhe ato gjuhë që flasin për madhështinë tënde. O Zot, mos i dëno ato sy që lutojnë nga frika prej teje ose nga dashuria për ty. O Zot, ty të lutemi, mos i dëno ato zemra që janë përmadhura në takimin tënd dhe në ditën që do të dalin përpara teje. Ti je i plot fuqishëm mbi gjithçka. Ti je Zoti i mëshirës, i faljes dhe i bujarisë. Sot me lejnë Allah o Gjelle Gjelalu hu dhe mëndarim me dy histori, për historive të mëdhaje që në i tregon neve fëtja jo në ma dhe për jaditheve të profetit alihi salatu e selam dhe të marë për kuranit famlart. Folëm hytbet edhe gjumat e kalume, për kujdesin edhe për përkushtimin që duhet ketë prindin dhe i fëmijës, gjithashtu edhe për përkushtimin që duhet ketë fëmija dhe i prindin. Sot neve të regojmë dy histori cilat janë për dhe gjithë neve, por se në veçanti për motrat muslimane. Sepse vlezër në nderuar dikush mund mendoj se burrat janë ata që mund bëjnë gjërat mëdhaja, edhe burrat janë ata cilat mund të arrinë që rinë qëllimet e mëdhaja, burrat janë ata cilat mund të arrinë gradët e lartët e kallahu gjeleshanu, dhe janë ata cilat drejt për zdejtë ose më shumë të ndikojnë të gradët tyre. Ndërkohë që do të shohim se dhe gradë, ka për të hapësira të mëdhaja në fenë ma dhe islame, që të arrinë gradët më të larta të ka Allahu Gjelle Gjelalu ma dhe do të shohim se ka shumë raste, ose ka raste në këtë jetë që gradë janë shumë më të vendosura sa burët, me gjithë në tyra femërës është e dobut edhe ajo prirët nga ndjenja. Ka më shumë ndjenja se sa burri ose se sa mashkulli, me gjithë atë kur një femër e merë, me zemrë dhe me shpirt dashuri për Allahu Xheleshanu dhe për fenë Allahu Xheleshanu, për Zotin ajo mund të jetë shumë e fortë dhe shumë e devotshme, edhe shumë e mirë se sa shumë burra dhe sa shumë meshkuj. Ebu Talha, një nga shokët e profetit alayhi salatu wassalam. Në periudhën kur nuk ishte musliman përpara se me qenë musliman, periudhën kur ishte mushrik adhuronte diçka tjetër përveç Allahut Xheleshanu.
Shkon që të kërkoj dorën e Ummu Sulejmit, një prej vajzave të mira dhe të bukura dhe të ndershme kohën e ti. Ta kërkoj dorën e saj për nuse ta ketë për bashkëshorten e vetë. Ebu Talha ka qenë nga njerëzit që kishin pasuri dhe kishin të mira materiale. Ka pas kopshte, ka pas edhe pasuri. Në momentin që shkon të Ummu Sulejmi dhe i thotë, se unë kërkoj që të bëhem bashkëshorti ose burri ynë, Ummu Sulejmi i thotë, për Zotin thotë jam dakord thotë vetëm se me një kusht. Thotë ato të bëjnë një pytje dhe Ebu Talha. Po thotë pytë qatë dush. Mendoj se do e pyste për pasurin, do e pyste për familjen, do e pyste për diçka tjetër, që gjitha këto janë të rëndësishme, as nuk diskutohen. I thotë atë pyes vetëm një gjë, thotë. Po si thotë mundet njeriu, thotë, që ta adhurojë, thotë, një dru i cili lind nga doka, e këputat e një punëtor apo një sklave dhe e përpunon edhe ti i falësh, thotë. A ka mundësi, thotë, që njeriu ta arrisë deri me këtë gradë atë që ndërton me dorën e vet, nga një krijesë që del nga toka. Edhe t'i falet asaj edhe t'i shpresoj për saj edhe t'mendoj se ajo ka gjë, ajo gjë pra ose ai sen ka diçka ose një rol në lëvizjen e fatit, ose në caktimin e gjërave, ose në furnizimin e njeriu, në përkujdesjen e njeriu dhe krijesave. I thot, po thot, unë thot i falet, po mirë thot, a nuk e turp thot, nuk e mendoj i gjë t'il thot që është shumë e ullit edhe shumë e vogël. Kushti im, thot, për martesën është thot, vetëm të bëhesh musliman. I thot, o Ummu Sulejmi, thot, po të bardhat edhe të verdhat. Ari dhe argjendi. Thot, nuk dua si dhurat martesore, dhurata martesore e imja, thot, është vetëm që ti të pranosh islamin, edhe të bëhesh musliman, sepse kishte kuptuar shumë mirë kjo motor musliman edhe kjo femër. Se bashkëshorti sa do i pasur qoftë, sa do pozit pas, nëse nuk ka orientimin kja Allahu Xheleshanu, nëse nuk është besimtar i mirë dhe i devoqëm, pasuria nuk ka vlerë, mund tjetë shumë i pasur po ta nxin jetën, mund tjetë njëri me pozitë dhe mund tjetë njëri shumë i pashëm edhe i bukur, mund tjetë me rrët shoqëror, por se në mosu që dit kur ta shofësh pastaj që të shkoj edhe të bredin bas tjera me dhe ta lej bashkën e ti, mund tjetë njëri me famë, mund tjetë njëri me dy gjithë mirat e kësa jetë, por se nuk ka moralin të bën jetën zëherë. Atëherë i thotë, duke pas sakrificën e kësaj vajzë që në kohën e vetë, pra, në base të gjithë femrat, do të synonin që të kishin pjesën e vetë pasuriste bashkëshorti e tyre, ose të kishin të mirat materiale, duke pak në ngulljen e saj u çuditë dhe i bëri përshtypje, i thotë, po mirë, thotë, ku mund t'a gjejmë islamin? I thotë tek profeti alayhi salatu wasalam. Niset tek i dërguari Allahut Ebu Talha, e sa e shë profeti alayhi salatu wasalam që po vinte nga larg, i thotë atyre që ishin pranishëm, i thot po vjen Ebu Talha, thotë në fytyrën e tij thot ka dritën e islamit. Në fytyrën e tij thot ka dritën e udhëzimit e pa profeti alayhi salatu wasalam që nga larg. Ai nifte njerëzit, i nifte shpirtrat, i nifte zemrat. E kur vjen Ebu Talha dhe i tregon edhe më tepër për historinë e Ummu Sulejmit se çaj kishte kërkuar për mehër për dhuratë martesore, atëherë gëzohet edhe më shumë profeti alayhi salatu wasalam dhe më pas pastaj i marton të dy e Zoti i begatoi të dy bashkë. Vlezër të nderuar, sa e sa motra muslimane ose sa e sa vlezër, kur nisen me u martu, shofin edhe nuk din me peshu edhe nuk din me matë kriteret me cilat matet njeriu. Dikush shef të që pam neve nuk është haram që me i pa dhe nuk është ndalume, por se e para që duhet pa është ajo që në thot neve profetja alayhi salatu wasalam, martohet njeriu thot për disa gjëra, për disa kriteret, i parë i fare është feja, kriteri i parë është feja. A është fetari mirë, a është njëri i devoqë, me këtë kohë të keqë, nëse njëri u nuk ka fe, imagino që mund tjetë, ndodhë që mund tjetë edhe njëri i regut, por se ka shumë gjasa që mos tjetë njëri i regut. Nëse njëri u nuk ka fe, mund tjetë edhe i regut, minimum i fëmijët e tuj nuk do t'ju udhëzoj për të këfeja e Allahu Xheleshanu. Minimumi nuk do t'ju japë orientimin e durë dhe besimin e Allahu në dhe në ajretin. Edhe nëse është njëri u me i sinqertë, edhe njëri u me i drejtë, edhe njëri u me i pastër, edhe në besnik ndaj familjes ti.
Nëse ka fen, atëherë dalim ke morali. Ka shumë vetë që thonë jemi musliman, po më har moralin, janë shumë dobët me moralin. Ka shumë vetë që pretendojnë se janë devotshëm edhe nuk kanë moral. Megjithatë neve i themi se ai që është i devotshëm moralin duhet ta ketë. Nëse nuk ka moral, atëherë nuk ka mundësi që të jetë i devotshëm, sepse devotshmëria ka marrëdhënie me Allahun, ka marrëdhënie me njerëzit. Devotshmëria ka shumë rregulla, nuk është vetëm thjesht me një namaz që e fal njeriu ose thjesht me diçka që e kryen për shpirtin e tij, midis tij dhe midis Allahut xhaleshanuhu. Aq më tepër, nëse pretendon se ka rregullsin ritet fetare, atëherë vëllezër të nderuar, rriti fetar duhet të reflektojë në jetën e rrobit. Po të zbut zemra me krijesat, nuk të ka të zbut zemra me Allahun xhaleshanuhu. Nuk ka kuptim tjetër, ky është kuptimi që i ka dhënë feja islame. Nëse nuk ka besimin edhe nuk ka moralin, çfarë mund presësh më për njeriu? Apo sikush si dikush që po telefon edhe telefonon edhe thotë, çfarë ti bëjmë, kanë martuar ato shtëpis me një burr i cili vjen ta në shtëpi. E dikush tjetër thotë, më shkatroi familjen, thotë ka minin ke bigjozi. Apo dikush tjetër që thotë, më ka qenë halli, thotë mjena duke qajt notë ditë, thotë për bashortin tim, sepse thotë nuk e di se nga shkoj, thotë më ka marrë rrugë keqe, thotë nuk di lutem Allahu xhaleshanu për të, por se thot nuk e di kush e ka fajin, a e kam fajin unë që pranova, apo prindit që ma sugjeruan, edhe ma gjetën njëri pa fe dhe pa karakter dhe pa moral. E si mund të ndreqet ky gabim, si mund të rregullohet më, mbasi e ka ardhur puna deri këtu, deri në këtë fazë, pra dhe deri në këtë moment. Pra vëllezër të nderuar, idha etakum men tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir wa fasadun 'arid. Atëherë thot profeti alayhi salatu wasalam, nëse dikush që juve thot ja pëlqeni fen edhe moralin, dy gjëra. A ja pëlqen fen edhe morali, të vijë me të kërkuë dorën e vajzës ose motrës tatë? Ose kundër ta do me jadhon gocën ose motrën tate, dikuj që i ka këto dy cilësi. Atëherë e thot, jepjani, thot, mos ngroni edhe mos u vononi, sepse nëse nuk do t'a bëni, do t'ket shkatrim mbi sipërfaqen e tokës, edhe do ket trazira, do ket përçarje, do ket fitnë. Nëse nuk do t'a bëni këtë, atëherë do ket shkatrim mbi sipërfaqen e tokës. Feja edhe morali, këto dyja janë të para. Nëse ka fe edhe moral, jeta bëhet shumë e bukur edhe e lumtur, edhe nëse s'ka pasuri. E nëse ka pasuri e nuk ka fe edhe moral, atëherë jeta ka për të pas ato problemet e veta, e ato të cilët Zoti na ruaj të kanë provu i kanë pa dhe. E nëse ka fe, moral, ka edhe pasuri, ka edhe njëri të mirë pra me rreth dhe me të gjitha, kjo është më e mira absolutisht. As nuk diskutohet, u ta gjejmë shumë. Pyesin për familjen, pyesin për këtë, pyesin për pasurinë, pyesin për tarta, të gjitha janë të mira. Elhamdulillah, falënderimi takon Allahu xhaleshanu. Por kriteri i parë janë feja dhe morali. Elus Allahu xhaleshanu që neve të na falë, të na mëshiroj. Amin. Elhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. ونصلي ونسلم على رسول الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد këto janë shembuj që thuan për motrat muslimane të cilat kanë kaluar në vitet më përpara. Motrat të cilat kanë dhënë, pra besimtare të cilat kanë dhënë shembuj, të cilët kanë qenë edhe më të fortë, edhe më të frytshëm, edhe më të bukur sesa shumë prej burrave, të cilët pra kanë hyrë këtë fe të madhe edhe në Islam. Gjithashtu histori tjetër është historia që ka ndodhur në familjen e faraonit. Siç tregon Imam Ahmedi Musnedin e tij nga Abdullah ibn Abbas, e thot profeti alayhi salatu wassalam, kur ngjitesh ato natën e Isra's dhe Mi'rajit, thot, arri në një vend në hapësirat e qiellit që ndjej një aromë të mirë, një erë të bekuar, atë cila më mbush, i thot, krahërorin edhe zemrën edhe shpirtin me bukurinë edhe me mirësinë e saj. E pris Gjibrilin a.s. dhe i them, ja, Gjibril, o Gjibril, që është kjo aromë ka që këndshme, që më mori mu shpirtin edhe mendjen? I thot, o Muhammed, ja, Resul Allah, o i dërguar e Allah, kjo është aroma e shërbëtores së bijës e faraonit. Kjo është aroma e shërbëtores së bijës e faraonit, e cila kishte mira vjet që kishte ndruar jetë përpara. Po kush është historia e saj, tregon Xhibrili alayhis salam.
thot në palatin e faraonit, e këti diktatorit madh, e këti njeri ju i cili filloj duke thonë e në rabë buku mula ala, unë jam zot ju i me i larta, i e ditë të mësë mirë se nuk është zot, sepse kishe darë nga barku nonës, sepse ishte i vdekshëm edhe do vdiste si që vdiqen pararësit ti dhe si që vdiqe dhe i, sepse e ditë se ishte njeri që hatë edhe pite, usmurte edhe fete, ishte njeri që shkote edhe në tualet. Pra ishte njëri që kishte të gjithë nevojat njerëzore dhe dobësit njerëzore, por se mendjemasia shejtani punon me njeriu derisa arrin me këto grada, i duket vetja sipër tjerëve, tjerët i duken të vegjël me shkelj me kom, e ky nuk është moral prej besimtarit edhe prej muslimanit. Atëherë në pallatin e faraonit, siç kishte besimtar të tjerë që e fshinin besimin që ishte një nga këshilltarët e tij dhe zbuloi besimin e tij në momentin që i erdhi momenti me dalë me të vërtetën, siç ishte bashkëshortja e tij, e cila ishte njeriu më i afërt i faraonit, e ku mos u bote besimtare në Allahun xhënleshanu, kur shifte këtë njeri pra derdimend, të cilin i shifte dobësitë e veta edhe çdo njeri sa do i fuqishëm e që ka frikën e vet, është i friksuar brendin e tij. I vetmi i cili është pa fillim edhe pa mbarim, i vetmi i cili ka gjithçka në dorë, i vetmi i cili mund të quhet Zot është vetëm krijuesi i vërtetë i qiellit dhe i tokës, i plot fuqishëm Allahu xhallahu xhelalu. E ku mos t'ju dorëzohet Allahu xhallahu xhelalu për shef të tillë njerëz pra që pretendojnë se janë Zot. Atëherë ishte historia shërbëtore së vijës faraonit. Një ditë duke i kreh flokët, i bikroni nga dora, e njeriu në momente pa kujdesie i del ajo që ka në shpirt edhe në zemër, sepse ajo e fshite besimin mos ta kapte dhe i keqi nga familja e faraonit, sa i dënonte, ishte diktator i madh. Sikur këtë histori ta tregoshim ne me një vend tjetër madh se nuk do na e kuptoshin, po shumë prej babalarve tonë edhe prej gjyshëve tonë që e kanë jetu kohën e monizmit e faraonit të këti populli edhe këti vendi, ati që e mori Zoti edhe e shkatroi këtë vend duke heq fenë dhe besimin, është çudi që ka akoma prej muslimanëve që kanë nostalgji për atë kohë. Nuk mund të puqet muslimani me atë besim që ngjalli ajo kohë dhe ajo periudhë, edhe me atë diktaturë e cila mohonte Zotin edhe e hiqte e shkulte nga shpirtrat e njerëzve, derisa njerëzit sot nëse kanë probleme, po ju them që një pjesë e madhe e problemeve që trashgojnë janë nga trashgimit e asaj kohe që nuk i lidhi njerëzit me Zotin e Madh, që nuk i la njerëzit lirë që të besojnë, por se i luftoi. E ka pas shumë familje, shumë klerik, shumë besimtar, cilët janë luftuar deri pra derisa janë persekutuar dhe derisa janë internuar masa edhe ju ka marrë jeta me një formë ose me një tjetër, për çfarë? Vetëm se kanë besu Allahun xhaleshanu, i vetëm se kanë dashur me qenë musliman. Vëllezër të nderuar, i bikronin tokë. Në moment pa kujdesie i doli ajo që kishte në shpirt, nuk e kontrolloi dot vetëm, tha bismillah, me emrin e Allahut më mor kronin prapë. E bija e faraonit e dëgjoi, tha ç'a the, ç'a the? I thotë thash bismillah me emrin e Allahut më mor. Si çdo besimtar që i bëj diçka më mor me bismillah, se nevojë punë me bismillah. Me emrin e Zotit. Thot mos vallë, thot ke për qëllim me Allahun, thot babai tim. Apo është në një zot tjetër përveç babait tim? E kishte vendos, e vendosi besimin, ja kishte pushtuar zemrën edhe shpirtin, femër e dobët. E si shtregohet ka pas 4 fëmijë që nuk kishin asnjë mbështetje tjetër përveç nonës vetë, ajo punonte aty me mor, me fitu diçka me ja çu fëmijëve të saj, madje një prej fëmijëve e kishte në gjinë. Akoma nuk ishte rrit pra me hec me komt e veta. Atëherë e nda menjen femra e devotshme dhe femra e fortë dhe thot: "Po thot, po thot. E kam fjalën thot për Allahun gjithpushtetshmin thot që është Zoti im, edhe Zoti jot, edhe Zoti i babës tatë." Jo për babën tatë. I thot do t'i them babit, thu i thot babit, nuk ka problem. Atëherë merr vesh faraonit, diktatori i madh, frikacaku i njerëzimit, i cili fshihej pas pushtetit, edhe kishte rrotu njerëzit, ai që vriste foshnja Salinin, ai i cili përdhoste gratë dhe femrat e Beni Israilve, e bijve të Izraelit, ai i cili bote padrejtësi nga më të mëdhaja dhe derë të gjakun lumë, me pushtetin që i pati falë Allahu xhallahu xhelaluhu.
A thërët thotë Silman i thotë. Në momentin që ja sjellin, i kishte bo gati, i leqari dhe diktatori dhe shejtani për njerës dhe kishte marrë dhe 4 fëmijët e saj. Imaginoni të ashtë i pozicionin, nëna këtu, ushtarët edhe gjithë këshiltarët, faraoni që ule i fronë dhe me shlisën e ti me madhështin e ti prim, krye lartë dhe krye neqit dhe fëmijët cilët qanin edhe imanin rojat pra me zorë aty. I thotë, që ishte ajo fjalë që i ke thënë fëmijës tim, i thotë, më zvalë, thotë, je duke shpreh diçka, thotë, për mu, thotë, apo ke qëllim në dikë tjetër përveç meje, se është Zoti i qiellit dhe i tokës. E kishte ndarë mendjen. I thotë, jo, thotë, Allahu, thotë, krijuesi i gjithçka, jetë Zoti im dhe Zoti jot. Ndërkohë që ishte gati të sakrifikohte me jetën e saj, sepse e kishte ndarë mendjen. Sigurinë të Allahu e kishe shumë madhe, bëj qatë duesh. Diktatori e dite shumë njërë dhe do të me dënu deri në maksimum. Edhe kuptote që zemra nonës thyhet më shumë, edhe përullet më shumë kur shef fëmijë duke vujtë edhe duke qaj, duke i dënu edhe duke i torturu fëmijë. Edhe njësë me fëmijën, edhe kazanin me uzi me vaj edhe u fëmijën e parë. Fillo duke u dritë zemra nonës edhe dytin edhe tretin, i thot, ha thot, qa ka dhe tjetër thot, a do thush në i fjarë këndru menim apo jo? Atëherë, në momentin që pa e edhin edhe këtë, i thot një kërkes kam thot. Trupin ti thot me trup në fëmive të mi thot, ma hedhësht gjithot me një varë, edhe gjithot me varëzër. Do të bëjmë edhe këtë gjithot, mos u pëmera. Në momentin që po i dhe të fëmija qanë, si që tregohet në hadith, atëhera fillot luhatet se shef fëmijën e cilis po zvogloj, fëmija i vogël që ishte një gjithi vit e keq për fëmijën, i thot anona ime, thot, dënimi Allahu Gjeleshanu është shumë më i madhë se sa dënimi i këti diktatori pra dënimi i kësa jetë, i e zemër në nëse cila vazhdojnë. Imaginoni vlezër më ndërëm, masa njëri ju kur shef që i torturohet familja dhe kur shef sprovat që i vini ka një, masa njëri ju fillot se zemër është, gjaku lëviz, dhe gjitha prej shpirti, prej mishi, jemi dhe gjithë, mundet filla luhatet njërë ju e mundet në gane më përpashme, nuk ka qene ligjirume që prej frikës ose prej imponimit njërë ju mund më hojë dhe Zotin. Ato ishin dëvendos pra në fejnë e vetë, atëhere duke qenë se në momentin që e tha Zoti ime dhe Zoti ju dhe Shallahu, e ka pas me sinceritet plotë dhe me sigurit madhe, si mund të lete Allahu Gjeleshanu në momentin e fundin, si mund të lete Allahu Gjele Gjelalu. O e ma në kamu minu millahi, një minu millahi, la azizin hamin. Kush ishte krimi që po uvriste, vetëm se besote Allahu Gjele Gjelalu. Kush ishte krimi që po uvriste, e ku shfarvoste familja e saj, vetëm se ta Zoti im është Allahu Gjelle Gjelalu hu. Atëherë e vlezën në dërëm, që ndodhi? Allahu Subhanahu Teala e stabilizoj me mrekullin. Kishte edhe shumë prej ushtarve që e panë foshkin e cilës kishe fillu me folë që të fliste dhe të atote një fjalë me urdhrin Allahu Gjelle Gjelalu. Po atyune nuk i vjen në zemër, vazhdu në prapë një shërby faraonit, dhe i sa u shkatru në bashkë me ushtrinë e ti. Ky Kur'an, kjo mrekulli e madhe që ne dhe lexojmë njerëzit sot. Ka shumë zemra që nuk i hapë, ka shumë shpirtra që nuk i bë për vete, dhe thush që nuk është mrekullia Allahu Gjeleshanu, është mrekullia Allahu Gjeleshanu. Por se udhëzimi është dritë prej Zotit, e po s'ka zbuti zemrën në Kurani, po s'ka zbuti zemrën në feja, kush ka për ta zbutë më mësa ty në mësa në një. Pra ndaj, Allahu Gjeleshanu ja jep udhëzimin ati që do, ja jep të vërtetën edhe ja të regon të vërtet ati që do. E në basë kaj që kaj që mira vjetë është profetja Aresa Ratër Selam duke hec me shku me taku me Allahun Gjelle Gjelalu unë uthimin e mrekullushëm të Israës dhe të Miraxhit dhe gjën ere dhe kësaj femre fisnike dhe kësaj femre të devoqme që ndërrujë Allahun Gjelle Gjelalu unë. Mos me ndoni se e ka pas vështirë, ja ka letësu i madhi Zotë, mundet njëriju përshemun misionin e ti, edhe mundet që të thyhet ose mos t'i hecin gjëra nuk i hapen rrugën, por se dhe thush që të dështoj, absolutisht nëse është i vendos të ka Allahu Gjelle Gjelalu, nëse është me të vërdetën, atëherë e dije se e ka rrit fitore në madhe, e ka rrit përgzimit e këzotit Gjelle Gjelalu,
ku e gjejnë argumentin? Sa e sa profet janë vrarë? Sa e sa profet nuk kanë pas pra ato me vete, ose nuk do të kenë me vete prej ndjekësave në ditën e gjykimit vetëm se një ose dy? A Mosval ka çalu mesazhin minor absolutisht? Mosval nuk kanë ditë me përcjell absolutisht? Mosval kanë qenë njerëz me probleme, kanë qenë njerëzit më të lartësuar, edhe njerëzit më të mirë. Por se ky ka qenë caktimi Allahu Xhelle Xhelalu. Prandaj Zoti thot, ti vetëm përcjell e shpërblimin e ke për përcjellje, jo për rezultatin e punës. E nëse ka rezultat, kjo është mirësi plus për Allahu Xhelle Xhelalu. Vlezër të nderuar, të në historitë e mëdha të fesë tonë. Doj që i stabilitet kjo punë. Sot është lirë dhe është liri. Njerëzit sot nuk i fut njëri në kazan të vojtë, po të besoj Zotin, absolutisht. Njerëzit sot nuk i përndjek njëri që me lexu Kur'anin edhe me lexu diçka për e fesë tate. Po na hikën jeta ka shumë më shumë këtu në xhami, që po i hikën jeta ka shumë që janë jashtë xhamie. E dita ditës afrohen takimin me Allahun Xhelesha nuk bëjnë nga kjo botë, pa bëjnë i vepër të mirë për Allah, pa ulje kokën sejdë për Allah, pa bëjnë i gjë të bukur për këtë fe të madhe. E vlezër të nderuar, neve këto historina të regojnë se vendosmëria duhet jetë tek Allahu Xhelesha, siç ka qenë të njerëzit e parë, e Allahu Xhelesha ato që janë të vendosur dhe të sigur, në atë që premton Zoti i jep mirësinë pafundme këtë jetë edhe në jetën tjetër. Elus Allahu xhaleshanu që të na falë, të na mëshiroj. Amin. O Zoti ynë, ty të lutemi, na jep neve mirësinë pafundme të kësaj jete dhe të jetës tjetër. O Zot, pastroj zemrat tona, shpirtrat tanë, mendjet tona dhe ndriçoj ato me fenë tate, me bukurinë e kësaj feje të madhe. O Zot, largoje të keqen prej nesh dhe ne prej të keqes. Largoje shejtanin e mallkuar, ku të ketë rrugë shejtanin, neve në ozon rrugë tjetër. O Zot, ynë ty të lutemi, o Allah, na ruaj neve nga e keqja vetëve tona dhe nga e keqja e shejtanit dhe nga e keqja e atyre që janë ndihmësit e shejtanit. O Zot, ynë ty të lutemi, na tregon neve të vërtetën, dhe na bëj prej pasuesve të saj. Na tregon neve të humburën ose të keqen edhe të devijuar ashtu siç është dhe na largon neve prej saj. Na jep forcë që të bëjmë vepra prej veprave të banorëve të xhenetit. O Allah, na bëj neve prej banorëve të xhenetit të gjithë siç jemi. Amin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghyi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah.